Horoskopi 6-12 korrik, e hënë, Dashi, java nis me ritëm të lartë për ty, ke energji, vendosmëri dhe dëshirë për të marrë kontrollin. Sot asgjë nuk të ndal. Demi, e hëna të sjell stabilitet dhe forcë të brendshme. Do të ndihesh më produktiv dhe gati për të mbyllur çështje të rëndësishme. Binjakët, mendja jote punon me shpejtësi rekord. Idetë, komunikimi dhe takimet favorizojnë. Është dita jote për të shkëlqyer. Gaforja, energjia emocionale kthehet në motivim. Sot je më i fokusuar dhe më i vendosur për të çuar përpara planet. Luani, karizma jote është në maksimum. Tërheq vëmendje pa u mbuluar dhe mund të marrësh rolin kryesor në çdo ambient. Virgjëresha, produktiviteti është fjala kyçe. E hëna të jep qetësi mendërore dhe aftësi për të organizuar gjithçka në detaj. Peshorja, sot energjia jote sociale është shumë e fortë. Bashkëpunimet dhe kontaktet e reja mund të sjellin mundësi interesante. Akrepi, fuqia e brendshme dhe intuita janë armët e tua sot. Çdo lëvizje e menduar mirë mund të japë rezultat të madh. Shigjetari, adrenalina është në rritje. Je gati për sfida, aventura dhe vendime të guximshme që do të ndryshojnë ritmin e javës. Bricjapi, disiplina jote shpërblehet. E hëna sjell fokus të fortë në punë dhe një mundësi për të hedhur hapa konkret. Ujori, kreativiteti shpërthen sot. Një ide e re ose një projekt mund të të japë motivim të jashtëzakonshëm. Peshqit, energjia e ditës të ndihmon të dalësh nga pasiguria. Beso intuitës dhe ec përpara me më shumë siguri.